إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد فلندريمي تقن الله سبحانه وتعالى أتى فلندرويم ذا وطن بريتي انديهم ذا فالي كركويم صلوات ذا سلامة تونا يدرغيم داشوري تون محمد صلى الله عليه وسلم familjes ti, shokëve ti dhe gjithë atyre që e pasojnë rrugën e ti derin ditën e gjikimit. Vëllezër të nderuar, jemi në një temë të caktuar disa gjumaja me radhë, mirë po sot me lenë Allahut Azza wa Jall kalojmë në një temë tjetër për të kthyer përsëri insha Allah në gjumajat e ardhshme. Vëllezër të nderuar, nuk ka dyshim se feja Allahut Azza wa Jall na urdhron, na nxit, na porosit në çdo gjë e cila është e mirë dhe e dobishme për njeriu. Dhe na ndalon dhe na largon dhe na pengon nga çdo gjë e cila është e keqe dhe e dëmshme dhe e rrezikshme për njeriu. Andaj Allahu Azza wa Jall e krijoi njeriu dhe nuk e la të lirë dhe nuk e la ashtu kot që ai të vepron në jetën e ti qfar të dëshiron. Tha Allahu Azza wa Jall, e jahsebu l'insanu e njutra kesuda, a mendon njeriu që ne do të lam ashtu kot të vjen në dunja, të jeton në dunja, të bën qfar të dëshiron dhe të vdes një dit dhe të përfundon dhe mos të ketë logari fare për atë që e ka vepruar. Jo, Allahu Azza wa Jall e krijoj njeriun dhe e urdhëroj atë dhe e ndaloj atë, e urdhëroj atë në të mirë dhe e ndaloj atë nga e keqja. E ndaloj Allahu Azza wa Jall njeriun nga çdo gjuna, nga çdo gabim, nga çdo krim, nga çdo gjë e cila është e padobishme dhe e rrezikshme në jetën e tij. Mirë po, shejtani e nxit njeriu, shejtani e cit njeriu, shejtani ja zbukuron njeriu gjitha ato gjërat e ndaluara, derisa disa prej tyre mund të jenë qëllim kryesor, më i lartë, arritje më e madhe e shejtanit. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, shejtani, iblisi, i thërret punëtorët e ti, shejtanët e shumët, dhe ju ban pyetje për atë ditë, çfarë gjëje kanë arritur, deri ku e kanë devijuar njeriu. Dhe dikush prej tyre, prej punëtorve të shejtanit thot, une e kam devijuar dikan, deri sa e kam arrit që ajtë të hidhrohet me babën edhe me nanën, t'ja kthen fjalën, të prishet në raport me prindët e tij. Thot iblisi, ka mundësi që t'i rregullon raportet përsëri. Dikush tjetër thot, une kam arrit deri në atë shkallë sa që e kam qit dhe e kam dzit dikant që të ndahet me bashkëshorten e ti. Thot iblisi, ka mundësi që të bashkohet për sëri. Dikush prej shejtanëve thot, une e kam dzit dikant deri sa e kam shti që të pi alkohol. Thot iblisi, ente, ti paske arrit atë e cila kërkohet mas shumë ti. Dhe dikush prej tyre, prej shejtanve, prej punëtorve të iblisit thot,
une e kam nxit dikënd, derisa ka arrit në atë shkallë që e kam byt dikënd apo e kam byt vetveten. Thot Iblisi, ente, ti e aj i cili ke bo mas shumti, ti e aj i cili ke arrit mas shumti, që e ke nxit dikënd ta mbyt veten e ti. Wa yulbisu hutaj, këti shejtani, këti puntori, Iblisi ja vëndon kurorën në kokën e ti, deri në këtë shkall të arrin njeriu sa që ta mbyt vet veten. Kjo është një prej arritjeve më të mëdhaja të Iblisit dhe të puntorve të ti. Ndërsa Allahu Azza wa Jall në Kur'an tha, wala taqtulu anfusakum, mos e mbytni veten tuaj. Në një ajet tjetër tha, wala tulqu bi aydikum ila tahluka, mos shkoni me duart e juaja në shkatrim. Islami e ndaloi, Allahu e ndaloi, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na kërcnuan që ne si musliman jo ta marrim një hap të tillë, po kur në jetë as mos të mendojmë, mendja mos të na shkon për një gjë të tillë. Besimtari, muslimani duhet ta ketë parasysh që vetvrasja nuk është zgjidhje, që vetvrasja nuk është largim prej problemeve, që vetvrasja nuk është përfundim i çdo dëshpërimi dhe çdo dështimi. Besimtari duhet të ketë bindje në Allahun Azza wa Jall. Megjithse një gjë e tillë zakonisht ndodh në vende të ndryshme të botës, e përhapur në gjithë botën, saqë për çdo vit deri në mbi 1 milion njerëz bëjnë vetvrasje. Subhanallah. Saqë në çdo 40 sekonda në botë dikush e mbyt vetveten. Subhanallah, për çfarë arsye? Për arsye se ju mungojnë kushtet? Për arsye se nuk kanë pasuri, se nuk kanë shtëpi, se nuk kanë familje, se ju mungon ndonjë gjë e dunjas? A di çfarë ju mungon? Ju mungon imani, ju mungon bindja në Allah, ju mungon bindja në ahiretin, ju mungon mbështetja në Allahun Azza wa Jall. Ata njerëz të cilët nuk janë të zbrazët në gjepa, janë të zbrazët në zemra. Dhe ky është një rrezik i madh që ne duhet të punojmë dhe ta përmirësojmë një gjendje të tillë, që ti mbushim zemrat para se ti mbushim gjepat. Dhe këtë dert dhe këtë qëllim duhet ta ketë sot, sidomos sot prindi musliman. A punon me djalin dhe a punon me vajzën për ta ujit imanin në zemrat e tyre, apo punon për t'ja bë kushtet e dunjas që ai mos ketë nevoj për asnjë gjë të kushteve të tij. Sot ne sa punojmë si prindër në këtë drejtim, që t'i urdhërojmë fëmijët tan në namaz, në abdes, në sejde, në Kur'an, në punë të mira, apo ne punojmë, ne shkatërohemi, ne lodhemi, ne plakemi, dhe në fund fëmijëve tan u a kemi bë një shtëpi, u a kemi bë një vetur, u a kemi bë disa kushte që atyre ju nevojiten, elhamdulillah. Mirë po, a kemi mbjell iman në zemrat e tyre? Nga se vetvrasja nuk ndodh tek ata që nuk kanë shtëpia, as tek ata që nuk kanë vetura, as tek ata që nuk kanë kushtet të dynjas. Si kur të ishte prezente një gjë e tillë tek ata njerëz, mës shumë ti vetvrasje do kishte në Gaza, mës shumë ti vetvrasje do kishte në Palestin, mës shumë ti vetvrasje do të kishte në Siri. Mirë po, është e kundërta. Jo, ata që nuk kanë kushte, vetvrasja mës shumë ti mbot ndodhë tek ata që kanë kushte. Mirë po, kanë kushte të dunjas, nuk kanë kushte të ahiretit. Zbrazet zemra, zbrazet shpirti. Nuk e njeh njeriu Allahun Azza wa Jall, i cili i gjen zgjidhje për çfarë do problemi. I riu dhe e reja duhet ta ketë parasysh që ai e ka një Zot,
e ka një krijues, e ka Allahun Azza wa Jall, tek i cili vetëm nëse i ngrit duart sinqerisht, Allahu i ofron zgjidhje, Allahu ja lehtëson gjendjen, Allahu ja largon brengat, Allahu ja largon problemet me pas bindje të plotë në Allahun Azza wa Jall. Gjithashtu, i riu musliman dhe e reja muslimane duhet të jetë e përgatitur dhe duhet të ketë parasysh se kjo jetë nuk është jeta e knatësis, nuk është jeta e rahatis, nuk është jeta e lakmis, nuk është jeta e dëfrimit. Kjo jetë është jetë e sprovave. Në këtë dynja jenë sprovë, Allahu të garanton se cilin prej nesh pa asë një përjashtim. Tha Allahu Azza wa Jall, wala nabluwannakum, ne juve do t'ju sprovojmë. A don të ikësh prej sprovave? Sprova nuk ka vetëm në xhennet, por derisa je në dynja do të ketë sprova, do të ketë probleme, do të ketë telashe, do të ketë mërzi, do të ketë piklim, do të ketë hidhrim, do të ketë gjëra që ndoshta të shkaktojnë ti depresion në disa raste në zemrën tënde. Mirë, po për besimtarin ka rrugdalje, për besimtarin ka zgjidhje, për besimtarin çdo herë ka derë të hapur. Nëse nuk ka derë të hapur në tokë, ka derë të hapur në qiell. Çdo herë për besimtarin ka derë të hapur në qiell, nga e cila vjen zgjidhja. Allahu Azza wa Jall e ndihmon atë, Allahu ja lehtëson gjendjen atij, Allahu i gjen zgjidhje se cilit prej nesh, nëse ne kemi bindje të plot në Allahun Azza wa Jall. E në këtë jetë të sprovave, se cili prej nesh duhet ta ketë parasysh që nevojitet dhe kërkohet shumë sabër. Në sprova zgjidhja është sabri, në fatkeci zgjidhje është sabri. Nuk është zgjidhje vetvrasja, po si mund të jetë vetvrasja zgjidhje? E çfarë zgjidhje mund të jetë vetvrasja? Ku e gjejmë ne zgjidhjen në atë mëkat, në atë krim, në atë haram? Ku është zgjidhja? Në aspekt të dunjas nuk ka asnjë lloj zgjidhje, e në aspekt të ahiretit Allahu na ruajt. Ne si musliman kemi model, i kemi model njerëzit më të mirë. Shikoje jetën e tyre, mësoje jetën e tyre, përcjellja jetën e tyre fëmijëve tu, tregoju të rive dhe të rejave atë modelin që duhet ta ketë, dhe mos lakmojnë në jetën e evropianëve, e në jetën e amerikanëve, e në jetën e atyre që nuk kanë të bëjnë me islamin asgjë. Le ta shohin modelin, shikoje modelin, çka kanë kaluar pejgambert Allahu, sa janë sprovuar pejgambert Allahu, si kanë qëndruar pejgambert Allahu, si kanë bo sabër pejgambert Allahu, si kanë te kaluar sprovat pejgambert Allahu. Të regoju fëmive dhe të regoju të rive për Nuhin a.s., i cili një njeri i vetëm u përbal me një popull të tërë dhe nuk u dorzua mbi 1000 vite. Tregoju për Musain a.s., i cili u përbal me Firaunin, me zulumqarin matë të asaj kohë, i cili u rëthua nga gjitha anët, u rëthua nga ushtria e Firaunit mbrapa, dhe e kishte para ti detin e tërë. Tregoj për Musain a.s., e për Isain a.s., e për Jusufin a.s., të cilin vlezrit e ti e hudhën në bunar, e pastaj u shit si rob dhe në fund arriti të bëhet mbret. Tregoju për Muhammedin sallallahu a.s., i cili u sprovua, i cili u torturua, i cili u ofendua dhe ju bani bal të gjitha sprovave për të arrit në fund në kulmin, në në majën e thirrjes së fesë Allahut Azza wa Jall, për të formuar shtet në Medinë. Besimtari është ai i cili ju bën ballë sprovave, fatkeqësive, çitjeve dhe nxitjeve të shejtanit në këtë dynja. Ec në rrugën e Allahut Azza wa Jall i pastër dhe i sinqert me synim të tij, xhenetin e Allahut Azza wa Jall. Por ndryshe, një rrugë e tillë jo që ti mbyll problemet, jo që e përfundon dështimin, jo që e përfundon dëshprimin,
jo që e përfundon çdo gjë, me te fillon edhe më shumë hidhrimi Allahut dhe dënimi Allahut Azza wa Jall. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në një prej rasteve, në një prej luftrave, sahabet e pa një njeri i cili ishte trimi ma i madh, guximtari ma i madh, nuk i dilte dikush para, por vetë se binte në tokë i vdekur. Çdo kush i cili mundohej të lufton me këtë njeri, përfundon të i vdekur. Sahabet e pan atë dhe than, nuk ka fituar dikush sot sa ka fituar ky njeri, ky trim i madh musliman, ky i cili lufton për hir të Allahut Azza wa Jall, trimi ma i madh, guximtari ma i madh. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ky njeri është në zjarë të gjehennemit. Subhanallah, sahabet u habitën, ky njeri është në zjarë të gjehennemit. Dikush prej sahabeve tha, e përcolla atë, i shkoja mbrapa, kur ai ngutej, ngutesha edhe unë, kur ai ndalej, ndalesha edhe unë, deri sa e pash, u plagos nga gjitha anët në trupin e ti. Nuk pati mundësi që të ban sabër plagëve të ti, e këthau shpatën në majën e saj, e vëndoj në tokë dhe rambi shpatën e ti e mbyti vetë vetën. Subhanallah, atër kësabi shkëjt e pejgamberi sallallalli e sellem, tha, eshhedu enneke Rasulullah, dëshmoj që ti e pejgamberi Allahut. Tha pejgamberi sallallalli e sellem, qka ka ndodhur? Tha, ja Rasulullah, për atë njeri i cili that se ai do të përfundon në gjehennem, ai njeri e ka mbyt vetë vetën. Mbytja e vetë vetës nuk është përfundimi, mbytja e vetë vetës është fillimi i dënimit tek Allahu Azza wa Jall. Allahu na ruajt. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ai i cili e mbyt veten e tij në dunja do të dënohet me të njëjtin dënim në ahiret. Allahu na ruajt. Ne lutim Allahun Azza wa Jall, Allahu në Islam të na udhëzon, Allahu në rrugë të mbarë të na drejton, Allahu rinin ton në këtë rrugë të drejtë ta forcon. Lusim Allahun Azza wa Jall me edukat islame, Allahu të na edukon, imanin ton në zemra tona të na shton nga pasimi të tjerave, nga gjunahet e mdhaja, nga rreziqet e mdhaja. Allahu neve dhe evladët tan të na ruan dhe të na mbron. Lusim Allahun Azza wa Jall, muslimant kudo që janë, Allahu t'i ndihmon, gjendjen e tyre Allahu ta lehtëson, të varfërit tan Allahu t'i pasuron, të sëmurët tan Allahu t'i shëron, të vdekurit tan Allahu t'i mëshiron. Lusim Allahun Azza wa Jall nga dënimi i tij të na shpëton, në xhennetul firdaus të na bashkon. Amin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.